Eliminimi nga raundi i dytë i Kupës së Shqipërisë i Tiranës nga skuadra e Korabit, që militon në kategorinë e parë, ka sjellë ndryshime në stolin e bardhë-bluve. Tirana ka shkaktuar trajnerin Emanuel Egbo në vend e Egbos, pritet të emërohet Neville Dede. Pas ecurisjes të mirë të skuadrës në ndeshjet e fundit, Egbo nuk do të jetë më në krye të bardhë-bluve për shkak të rezultateve të munguara. Klubi falenderon për përkushtimin dhe sukseset e arritura, të cilat kulmuan me rikthimin e titullit kampion në shtëpi, thuhet në njoftimin e klubit në rrjetet sociale. Nga ana tjetër, trajneri Egbo shpreh për Top Channel se drejtuesit e klubit kishin kohë që donin ta largonin dhe po prisin që të vinte një humbje që ta bënin. Gjithsesi, tashmë largimi e Egbos është fakt dhe Tirana së shpejti do të ketë zyrtarisht trajner tjetër. Burimet të Top Channel kanë konfirmuar se Neville Dede, që ban aktualisht detyrën e trajnerit të ekipit kombëtar U19, pritet të zyrtarizohet të prenë si trajneri i bardhë-bluve. Dede ka takuar këtë të njëjtë drejtuesit e FSHF-s, duke u kërkuar që të largohen nga detyra si trajneri U19 për të qenë lirë që të drejtojë Tiranën. Kjo kërkesë është pranuar dhe Dede tashmë mund të ulet në krye të pakinës bardhë-blu. Neville Dede, me një karrierë të gjatë si futbollist i Tiranës, ka qenë edhe më parë trajneri i bardhë-bluve. Në vitin 2010 ai ka zëvendësuar Suleman Starovën në krye të bankinës së Tiranës. Dede ka drejtuar edhe disa skuadra të tjera të kategorisë superiore si Laçi, Luftëtari e Kastrioti.